Vitoria e Partizanit në derbi përzien edhe një herë kartat për çështjen titull, por të kusht janë përball një prove shumë të vështirë këtë fundjavë, ku do të përballen me Vllaznin në Loro Boriçi. Nga ana tjetër, muaji mars është muaji i kombëtares shqiptare dhe fillimi i kualifikueseve të Euro 2024 në siglin e trajnerit të ri të kombëtares shqiptare Silvinho. Për gjitha këto kam kënaqësin që sot në Sport News të diskutoj me ikonën e treningut shqiptar Sulejman Starova. Profesor, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën. Profesor, çfarë shihet la derbi kryeqytetit? Kush ishin detajet që e vendosën këtë përballje? Ishte fitore e merituar e Partizanit, e rëndësishme edhe për faktin që përgatiti një derbi në situatë jo normale, pas humbjes me Vllaznin, situata që u kriju në klub, si jemi të gjithë ndjeni, pra tani kolega deri aty sa shkoi që paraqiti dorëheqjen. Praktikisht ka qenë një kampionat edhe me oscilacione për Partizanin, se që shpjegohet me faktin si mas me të paktën që është një mosh relativisht e re edhe ka të vështirë për ballo gjithë të tension, pra një mosh 24 vjeç me dy lojtarë Hoxhën edhe Telushin që praktikisht nuk kanë qenë dhe titullar, por që shpjegohet me këtë fat. E përgatitin në këto kushte dhe në kushtet e vështirësisë, futbolli i tillë është arriti që të marrë fitore të rëndësishme edhe plotësisht merituara. A i shkartis kartat kjo fitore Partizanit edhe a i ndryshon, po themi, ato balansat për titullin kampion? Pa dyshim që i ndryshon, numrat Partizani i ka dhe kjo është edhe arsye për të dhënë përgjigje pse fitoi edhe me duke dominu, sepse ishte agresive, ishte një skuadër kompakte, vendosur mirë në fush, ishte me ide të qarta për ta fituar ndeshjen, kishte 3 pikë diferencë me Tiranën. Përveç kësaj, duhet që të fitosh një derbi, duhet gjithë skuadra të japi maksimumin dhe Partizani ja dha të gjithën. Sigurisht duke veçuar në Hadroj, në Matondo, po qoftë edhe Mbaku, ky lojtar i ri që është shumë e mirë për Partizanin, kjo që pranë tha që ka dhe numrat. Ndërsa Tirana çaloi gabimet shumë të repartin defensiv, gabime gati amatoreske, vështirësi ndërtim në sulmit, sulmi pa fuqishme, Patrike dhe Masanin, sepse edhe me sfusha nuk ishe në gjëndje duke luftu me fitu duelet, nuk ishte e zonja. Mungesa e lojtarit shtatë lartë në sulm Tiranës e kondicionon që të lyve të më poshtë, por kur kundështaj mbrojt në një blok të ullët, do përbalesh me lojën e krave dhe me krosimet, gjithë që Tirana e ka përgjegjësi dhe shikoj që duke bërë një analizë 6 neshe 4 humje tregon se diçka është serioze ke Tirana. Ndërsa Partizani them që ka marrë një bonus si shta i jep derbi, po dhe më tepër, sepse nuk besojmë që do të ketë më oscilacione, se po vjen fundi dhe sigurisht që ndeshjet janë vështira për të fitu, por besoj kjo i ka dhënë dorë shumë mirë. Pikërisht të doja t'ju pyetja si është Partizani në garë, sepse drejtori Olci Rama është shprehur që titulli kampion është objektivi minimum që Partizani ka këtë sezon. Ju si mendoni? Maksimum. Minimum, ka thënë. Pse çfarë kërkojnë dhe në Champions League? Normal. Jo, objektivi Partizanit i Tiranës, i Vllaznis, dhe ikonave të futbollit shqiptar është i pandryshueshëm. Objektivat janë për të fituar kampionatin dhe kupën, se arrihet deri aty që edhe kupën në Republikës ishte një aktivitet shumë i rëndësishëm, ta fitosh. Tifozët duan kampionatin, se për tifozët luhet. Profesor, a e mendoje se do të qëndronte kaq gjatë trajneri Kolela pra në këtë derbi të tretë? Pyetja është interesante sepse ndoshta jeni mësuar nga e kaluar kur Partizani nuk para ka duruar shumë, domethënë oscilacione dhe te kam mësuar edhe shumë trajnera, por faktet tregojnë që është një gjë e mirë kur je i durueshëm. Edhe sigurisht që në momentin kur Kolela para derbi dha dorëheqjen kanë vepruar mirë që të gjithë që i kanë besuar përsëri pra dhe edhe u shpërblyen. Sigurisht që Kolela ka pas vështirësitë veta, por mua ka punuar mirë. Çdo njeri gabon, dhe edhe ai si gjithë skuadra her pas here do gaboj njeri, sepse kështu është ndërtu me edhe aktiviteti që nuk është se ti të ke rezultate pozitive nga fillimi deri në fund. Por fakti që Partizani ka qenë shumë herë, ka udhëheqë kampionatin dhe është aty me këtë skuadër tre që është ngarë për ta fituar titullin, sigurisht një merit e ka dhe Kolela. Me të gjithë
problemet që mund kenë, kush e pëlqen, kush e pëlqen, por rezultatet fakte tregojnë që ai vazhdon të jetë nga fillimi e deri tash është pretendent për fituar kampionatin. Pse janë kaq të fiksuar te Partizani me këto trajnerët italian, kështu ka qenë dikur dhe presidenti Duka me kombëtare? Shiko, tash kjo është një pyetje që do përgjigjet gjata. Le të themi ke Partizani, eksperjenca me Partizani nuk është se kanë punu keq trajnerët italian. Kanë qenë arsyet, ju kujtojnë nga Sormani, Emerald, Agostinelli, konkurenca ka qenë e madhe, është ajo që kemi thënë që Partizani ka vujt i cikë, jo Partizani vetëm, po në përgjithësi ekipet kene, nuk kanë shumë durim lidhur me performancën e trajnerit, po rezultatën nuk mendoj që kanë qenë të mira për sëri. Profesor, këtë javë Partizani e pret për sëri një super sfidë, do të luaj në Shkodër, për ballë Vllaznis, që për të dyja skuadrat duhet fitoria. Ju si e shihni këtë takim? Shikoj, ky është një takim që ka tre rezultatet, edhe kur të dyja skuadrat luajnë mirë, rezultati fillon sfumohet në rastin e një rezultati, le të themi, jo të pëlqyeshëm, që mund të jetë barazimi në kushtet kur një skuadër nuk e do atë, apo do vetëm fitoren, apo dhe humbja. Në qoftë se skuadrat luajnë mirë, pastaj rezultati pritet, sepse këto janë sfidat që duhet përballoj klubi, drejtuesit me skuadrën, sepse është një ndeshje që ka tre rezultate dhe mund ndodhi, por ama ajo që është ka detyrë trajneri dhe skuadra është që të faqen mirë gjatë lojës, që të luajnë mirë. Nga ana tjetër, sa gjurmë do të lërë kjo humbje e Tirana, do të mund të ringrihet? Tirana e parashikoi, domethënë që është në vështirësi sepse i mungojnë dhe numrat. Devizet e mëdha titullarëve deri ke fundit Kallaku, problemi i lojës që nuk shkon, që do t'i duhet se një skuadër që lufton për kampionin duhen të ketë gjitha mënyrat e arritjes së objektivit apo jo. Edhe çfaqet e jo e mirë, performanca jo e mirë e një pjesë të konsiderueshme të futbollistëve mund bëjnë pesimist për ta e shoh shumë të vështirë, sigurisht që nuk është e pamundur, ato e din më mirë. Punojnë gjithkohës për ta bënë gjë të tillë, nuk është se e përjashtoi nga kandidatja për ta fituar kampionatin, por është një periudhë vështirë shumë. Profesor, muaji mars është muaj i grave, i mësueseve, por është edhe muaj i kombëtares. Takzoni dhe ju festë me këtë. Faleminderit. Si e keni parë Silvinjon këtë periudhë? A e keni takuar, keni diskutuar, sepse ju i keni një post të rëndësishëm në Federatën Shqiptare të Futbollit. Çfarë përshtypje ka lënë trajneri i kombëtares shqiptare? Impakti i parë është shumë pozitiv, ndryshe nga çdo trajner tjetër. Jo për faktin se unë tash jam edhe ngjitur me zyrimin i katë dytë atje bashkë dhe salutohemi, përshëndetemi, po shoh një njerëz super të përkushtuar, që nga fakti i parë, t'ia arsyet pse jam, domethënë kam këtë përshtypje kaq të mirë. Nuk mori parasysh vështirësitë e momentit që koha është e shkurtër për të përballë me polakët apo jo. S'mori parasysh për mirë pengesën që nuk ka shumë ndeshje miqësore, apo jo. Edhe thot nuk janë problem për mua, që është gjë shumë e mirë. Pastaj përkushtimi për të jetu këtu në Shqipëri është që është jam i dorë. Ai është pjesëmarrës në çdo ndeshje të kampionatit, pak më deri tash. Shë tre ndeshje brenda javës, që është një arritje. Imagjinoni një futbollistës kur e din që vjen trajneri kombëtar në stadium, është një motiv më tepër për të gjithë. Tjetra është një siç vim unë punë nga mjesi deri kur e mbyllim ashtu është edhe im punë shumë i përkushtuar me gjithë stafin e tij. Edhe dëshiroj që të ketë sukses sepse trajneri këtë ka dorë, bëj maksimumin, ta bëj natën ditë, mendoj gjithkohës, mos mendoj për familje, për asgjë gjë, thonjza, sepse e tillë është jeta e trajnerit. Dhe uroj që me gjithë shpirt që të ketë shumë sukses sepse është po sakrifikon sensin. Po i bën hyzmetin zanatit siç duhet. Ju tha që po i bën hyzmetin zanatit, por çfarë mund t'i japi trajneri Silvinjo përfaqësueses shqiptare duke parë të gjitha kushtet që ne ndodhemi aktualisht edhe për kualifikueset? Shikoj, është diskutuar shumë figurën e tij, ai ka qenë një lojtar shumë i mirë, po sigurisht nuk ka stazhin e trajnerit, apo jo që është kritika, në një kohë kur njëkohësisht relatet e tij me figurat më të mëdha të futbollit botëror i ka të ngushta.
ka një eksperiencë me 4-5 trajnerët më të mirë të botës, me Guardiola, s'po mend tjera të shime radhe nga Mancini, që ka punuar gjithë. Kështu që unë them që nuk i mungon që për se ka gjithmonë një herë të parë. Një herë e parë ishte edhe për trajnerin e Argentinës që u bë kampion bote. Janë këto shembuj. Sepse puna e tij është paralele me lojtarët. Tash në nëna duhet që kush janë fshisit, fshisit është lojtarët më mirë që kemi, si kemi shumicë apo jo. Nuk është se po na lyn, nuk pa aktivizohen siç duhet. Sipas me është një pengesë për edhe ne duhet bëjmë dallimin gjatë rrugës, domethënë. Kur analizohet ekipi kombëtar, nuk është vetëm thjesht rezultati, që inshallah ti kemi të mira. Por janë një sër faktorësh që ndikojnë ke rezultati pozitiv. Pra na duhet që lojtarët më të mirë të aktivizohen edhe të jenë fort, të japin maksimumin, sepse praktikisht unë kam mendimin që lojtarët tan janë të prirur për të dhënë maksimumin. Sakrifikojnë për fanellën tonë, ndryshe, ka shembuj të tjerë edhe në botë që nuk para e kanë këtë gatishmëri siç e kanë lojtarët tan. Pastaj lidhur me performancën, ajo është një problem tjetër. Profesor, ju e përmendët pak më përpara që trajneri Silvinho do të debutojë direkt me Polonin, pra pa patur një test miqësor, po si është që të luash një ndeshje të tillë menjëherë pa patur një test të tillë me skuadrën të cilën ti për herë të parë do të takosh vetëm disa ditë përpara kësaj sfide të rëndësishme? Këto janë vështirësitë që praktikisht unë i konstatoj siç i konstatuat dhe ju, por që për fatin e mirë për Silvinho në paktën ai përcjell optimizëm dhe nuk e konsideron një pengesë një gjë të tillë. Sigurisht që po punohet, ai punon non-stop edhe në largësi me lojtarët, është në kontakt përditshëm. Sigurisht që ekipin kombëtar polak e njohin me njësi, po punohet intensivisht edhe me shpresën pra që kjo pengesë mos të ndikojë në rezultat. Profesor, flitet shumë për emra të rinj që do të grumbullohen te kombëtaria shqiptare. A keni ju ndonjë ide se kush mund të grumbullohet ose më saktë, a keni dhënë ju ndonjë mendim trajnerit që po ky lojtar vlen për t'u marrë në kombëtare? Unë personalisht, duke filluar nga pyetja e fundit, nuk është se kam arritur të diskutojmë deri këtu, por e para ajo që kam thënë gjithmonë personalisht është që unë nuk i ndaj futbollistët shqiptar në të vendit dhe në të jashtëm. Për mua nuk ka rëndësi se janë nga kampionate jona apo nga kampionatet e tjera, se janë gjithë me pasaportë shqiptare, rrinë gjithë për kombin. Kjo është e para që kam thënë vazhdimisht. Pastaj nuk është se nuk mbohet qefi, sepse ne një lojtar për shkakun kon kur drejtoja unë për shkakun, dhe vin bulku nga këtu me gjithë ansia gollin. Brenda muajit ishin vendas, pastaj ku sa transferoi që u ishin si të jashtëm, nuk e di ja kuptojmë apo jo. Po. Lidhur me këtë gjë. Por që është super pozitive pjesëmarrja dhe sigurisht ki çerka trova, thot italiani, kush kërkon gjen. E ti je pjesëmarrës, ta ndjekësh po aq mirë edhe të kesh kohën e lirë, të ndjekësh edhe kampionatin, Superligën, që është vetrina e futbollit shqiptar, me siguri që do të peshkojnë në lojtarë, sepse praktikisht ato që janë afru në momentin e fundit, në miqësorët e fundit Katarit, qoftë i Maniment, janë përsëri në listën e tij. Kështu që, si më thonë, janë të gjithë në fokusin e trajnerit. Dhe çdo lojtar i mirë e di dhe është në pozita shumë më ndryshe se herë tjetër, sepse ka të qartë që trajneri kombëtar është prezant dhe pse jo, rruga është hapur për të gjithë. Konkurenca është e madhe, edhe ta meritojë ai që jep maksimumin. Profesor, trajneri është shprehur së fundmi që është një lojtar të Partizani që i ka pëlqyer dhe ndoshta do ta thrasë në kombëtare në këto kualifikuese. Por ju, nëse do të jepnit një emër të Partizani, por edhe skuadrat e tjera, një lojtar, kush mund të ishte? Unë mund t'jap dhe dy. Dy emra, më mirë. Hadroj për shkakun dhe Rabaj. Të dy e meritojnë kombëtarën. E meritojnë. Shikoj, janë në fokusin, janë në ndihmën e trajnerit dhe stafit për të bërë më të mirën, se për ta merituar pas është fjalë e madhe, se do kapim vend informacionin apo jo. Po që ti je në fokusin e trajnerit, kesh mundësinë që të grumullon dhe të shikon, atëherë detyra jote është që në radhë parë me Partizanin kur luan të japësh maksimumin ndeshje për ndeshje pa oscilacione. Edhe në radhë dytë kur grumullohesh të bësh më të mirën që ti tregosh trajnerit që unë jam për të luajtur. Dhe një pyetje e fundit, sa shanse ka Shqipëria të shkojë në Europianin e 2024-s? Shiko, me thonë drejtën, ne kemi vështirësit tona, edhe nuk është se nuk jam optimist, jam optimist. Mu më shqetëson fakti që për shkakun do të doje lojtarë siç është Uzuni që po luan, që po shkëlqen.
edhe ne kemi numrat e tillë. Na duhet çik aktivizojmë më tepër lojtarët që luajnë me Interin, këto lojtarët që kemi në Itali, po qoftë edhe rikthimi i Brojës, sepse edhe ai është një shpresë e madhe për ne, që na çojë përpara. Kemi kaluar të fazën që themi të luajmë me dinjitet. Objektivat janë shumë qarta, dikur nuk kanë qenë kat qarta. Trajneri kanë qenë dhe në luks, disa trajneri më përpara që nuk është se kanë pas objektiva, edhe kanë punuar dhe më gjatë, edhe kanë qenë kuste luksi, le të themi. S'po i përmend emrat. Kurse ne direkt fillojmë që ka kohë që ka filluar kjo. Edhe praktikisht tash me Silvinën që kërkohet rezultati. Edhe mirë po kjo një lojë është në fund fundit, do kemi nevojë edhe për fatin. Profesor, unë ju falenderoj shumë për këtë intervistë, sukses. Faleminderit.